miqtë dashur, ja ku takohemi sërish bashkë në emisionin e radhës të kuzhinës, emisionin special për muajin e shenjtë të Ramazanit. Ne kam përmendur disa herë dhe vazhdoj ta them se është e disa sezona që televizioni i shenja e bën një emision të tillë me kuzhinë, me përgatitje bashkë me kuzhinierin, çdo vit dhe shumë e pëlqyer dhe e pranuar tek të gjithë ju. Sot përshëndetje, një herë përshëndesim kuzhinierin. Është i zënë si gjithmonë, nuk e preferojmë. Po në kuzhinë. Po, nuk preferojmë. Para pregaditjet janë shumë me rëndësi. Nëse du është ta kesi shumë ma lehtë, i bëjsh disa para pregaditje si unë që e bona sot. Qarë kemi? Qëfar do përgatisim sot? Për iftar, do të bëjmë një tafë, ama pak ma ndryshe. Pak ma ndryshe, për bërësit zakonisht për tafë janë ndryshe, dhe shta diçka pak ma ndryshe. Kemi një mish. Shohim të prerë. Mish prej besës, shifeni qarë është mishi, nuk ka diskutim. Djam i kërkova sot edhe më gjithë. Dakor, karakteristike kësaj do ta shohësh pak asaj se në Ramazan kemi, vetëm shikuesve u them kujdes mos një shumë. Qarë kemi? Që këtu kam do të qepë tima, kështu e do reqeta edhe me mëzi se i gjeta qepë, arpa gjikë. Që këtu kam hudra, kjo reqetë kërkom pak ma bolqëm hudra, domate edhe speca. Ma ndaj për mërmesa, qarë kemi origano, kemi pak mërmesa të përzjera nga Eurozacini, kryp Himalaje do të përdorim, pak biber të zi, edhe ma në fund do të raditet, ta shka disa opcione për ta po. Njeni opcion është, direkt i raditim këtu në që këtë, unë kam vendosën që këtë tepsi, ti buj, duket ma si në shtëpi, që i bëjmë kushte shtëpijake, a kam tava tjera, nuk duhet imponoj të shka. Kushe di qfa, po duket pak si shtëpijake. Qarë bëjmë? Edhe do të klasë edhe do të asëj. Do t'i përgojmë. Për hirtë kohës, do t'i përgojmë fillimisht që këto. Ja shifeni mishi, është me tërte fenomenal. Shkoni të besa, thujni mish për gulash. E di, ato mjeshtri, qfar mishi do t'ju japin. Mish tulli, thujnjeni, ha? Si? Tulli, pastë. Tulli, ama për gulash, i prejmë një. Me copë, da. E kësaj nuk do t'i vejmë qepa, si qepa. Do të asije mandej do të përdorim qepën. Vetëm e pak vajë dhe pak gjatë. Vetëm asij për hirtë të kohës. Furën e kemi ndesë para prakisht. Në ndërkohë të ndimoj pak me vë. Qarë pojmë ne mund të përzijesh nga pak. Unë do të presë pak vjam. Du t'i vije pak era vjam. Më kujtohet dhe e kam pas një aqë. Du me thonë vëllau i babës ish punëtori matë. Edhe me të vërte, edhe hante, ashtu si që e agjonte energjin edhe hante. Pra me ti pas shpirti, kur e merte gulakun vjesht, kur i dilte mishi pa vjam i prishesh dhe si kur qefi. Për atë është halal se vetë e djekte atë, i diqte ato kalori. Për ne që edhe nuk kemi qaqë punë fizike, për ne është pak si ma asi, për sot do t'a bëjmë një. Dakor, ne i ikim shumë, ne i trejat pak, i ikim pak si te për djamin. Mirë, jo i keni për qështet tjetër, pak dijetat tjetër. Dhe do t'a hudin që ka që këtu. Dakor. Dhe vazhdojmë të njëtë në gjërë, vetëm i përgojmë bashkë. Vetëm të përgjohen, një përshë. Ko, deri sa ta konstatujmë se janë gjysht pjekura, në gjithë mund të temë duhet të miret parasysh sa kanë nevoj këto mërmesat tjera. Këto mund t'i edhe t'i radhikim që këtu. Dekor. I marim që këto arpagjika. Dësovim qëfar do bëjmë tash. I radhikim që këtu. Do t'a bëjmë alis një iftar familjar. Me zipresim. E kam parasysh kur do t'a nëzjerim para asi. Si në kognat e vjetra, veshte, në midis edhe lukët, lushin. Kush sa donë të mirët. Për ndërë po, ishte koha e skamjes. Qarë vej, mi marim fillimisht që këto specat. Kemi dy specat të kuqe, dy të verdha. Që kështu edhe që këtë në gjysë. Në marim vetëm këtë farma? Po, po, po. Jo, do t'i presim edhe për kështu. Më imët? Aha, po, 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 gjithësësi do t'i presim. Ok.
aroma e mishit. Do t'i vjen? Ne, si, shoqëria, mish, më pastaj, po thuaj ti Ramazan iftar, së vëm rallë në shpëton dhe njëherë, pa një copë mish, pa digun. E kemi, interesant, gjen, e kemi, shumë. Do me thonë, një katër speca, dy të kuqe, nëse s'keni të kuqe nuk ka dertë, do me thonë është vetëm për ajo pjesë e synit, për kolorit, bën edhe vetë, shijen me siguri do t'a ketë njëjtë, po. Unë sot diçka nuk e di pse, nuk po flasi, si që duket pak ma stepë, për mina ka munduar Ramazani. Edhe po mundohemi ta kursejmë atë energjin tash pak para iftarit. Janë atomet e fundit, shif sa është ora. Kemi pak. Edhe pak edhe një orë para iftarit, do me thonë. Një orë e diçka jemi gati, po shpresor. Ne të shpejtojmë ta bëjmë mbrim, mos vonohemi për iftar, se. E kjo doja të pyes, do me thonë, ju si kuzhinierë që punoni edhe në për, normal, në për restorante, për gjithësi e këtë. Imaginoni, do me thonë, kur të regojnë zonjat në do njëherë, e bënë të qka e përgatit me shumë dashuri, me knajtësi, po e ndel një punë jo me fëmit edhe i mirë pa kërë gjela, ose përgatitja. Ndodhën, edhe mu ka ndodhën, më kujtohet një rast asi, mu asoj e vuna një qumësht azi, u dërë qumësht i, tash në kushte normale do t'ju të regoj këti shikues vetan dhe ruar një sekret që këtu kur du mund të ndërpresim, kemi një term katë edhe ndërpreta i montazheri e mon, nuk e lash, nuk e ndërpreva emision, në ta shohë njëzit, se edhe ne, se cilit i ndodhën, edhe unë e kam parasysha, edhe kur gjonë së mbon për shtypja ajo që i ka marë erë, po do t'a të regoj një sekvenc tjetër tash në lidhje me këtë Covidin. Vjen buri prej punë në shpi, i thot gruës, thot kjo dreka ku gjomu së më duke, si s'ka shqie, si s'ka shqie, e ti rëndimu në shpejt vjetë dhja, dite mbajnë, kinëse, do me thonë, kur ke Covid, korona, kur e ke e unë bishat, po, nuk hatë e nasi. Falë zotit, mirë jemi dhe shpresojmë deri në fund të gjithëve, por duhet bërë kujdes, sinqerisht, do me thonë, për te asaj, manipulime shpesher bëjnë edhe me publikun ose me shikusit, dhe më thënë duhet kjo, por masat mbrojtëse duhet të respektuar. Besoj që jemi nga fundi më i pandemis dhe shpresojmë shumë me vakcinim me këto të kaloj kretë edhe të rifiloj jetë nga e para. Êshtë një prave, një fjallë kineze, thotë, kujdesi asë njerë nuk është i tepërt. Do me thonë, gjithmonë duhet kujdes, jo vetëm për pandemim, po për shfar do, asë duhet kujdes. Është pak kjo pjesa, nuk doja fare ta përmend, po përderi sa e përmend dhe ti, do të thot jemi mësuar viteve të kaluar, rastin të shkojmë edhe tim të kënjeri tjetëri, familjarë të miqtanë, për iftare të Ramazanin, të ke fundit ajo është e bukura, të kënjena karakterizonë. Një tradite mirë. Tradite ja zakonshme, respektojmë njëri tjetërin, por vjetë në gjeti pak përgatitur, ndërsa këtë vit jemi pak më shumë përgatitur pësi që kishë në atë aspektin që shpresojmë tjeti e fundit, këj muaj këto iftare, që vit me familjen e ngush, duke u ruar. Po, dhe shpresojmë që do bëhet. Shpresojmë viti arshëm, inshallah, në gjënë gjithve. Në më thonë, qëkojmë e dvim të kënjëri tjetërit edhe për iftaret, muaj të Ramazanit, pa komplekse, pa frikë, po. Lëmë kohës, t'jallëmë kohës se qëfar du bëhet. Gjithë si mishi po bënë etë fantastikë që në shikimi në parë. Që tash do t'jallë. Unë sidomos, jam shumë edhe në basë mishit, jam një mishë ngrënëse e laktashme. Gjithë sa lojet, më pëlqenë shumë, e gatuaj me shumë dashuri. Edhe interesant është, këmijet është pak problem për konsumimin e mishit. Po. Mirë po, fatë mirësisht, ndoshta e kam mësuar që shumë dvegjë, edhe ata i kam bërë si vetja, do të thamë. Mishë ngrasë. E pëlqenë shumë, po. Pa, shumë e pëlqenë mishin, e preferojnë, mënyrat të ndryshme. Edhe thash edhe pak më herët, mësoj edhe unë këtu mënyra tjera. Po, gjithmonë ka diçka shtes, po, shifë të ke fundit edhe unë mësoj. Qarë nuk shpiki njerëzit? Ta shojmë diri ku është. Mua më pëlqenë, duket gati-gati, po, edhe një 2 minuta do të mbamë që kështu, ta shojmë fure. Në ndërfa aty brënda nuk fusim fare përveç përgjësës? Kur zhënë, krejtë Sipri do t'i vijë, saj mosi. Dakor.
Ja, shifeni. Të cia duhet shumë ndihmë. Sikur të kishim përzi, këto do të ishte një tavë. Edhe recetës për herë kur bëj diçka, mundohem si ta titulloj këtë recetë, më shkoj mendja tavë pak më ndryshe. Shifen, një gjë shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë. Por besoni se do të bëhet shumë e lezetshme, veçanërisht kjo asi. Do të thonë hudra. Gjë hudra, po vjami do t'i jepni. I jep një shije të jashtëzakonshme. Ta shohim furrën. Dëshojm furrën nga ana tjetër. Tash mund ndal ngadalë. Hajde. Ta sim çkët edhe lëngu i mishit, shifeni ka lëng mishi do të na shërbejë si. Kamera e fokuson. Po shtypsi siç e pa, domethënë nuk vendos më as vaj asgjë. Se mishi përmban ujë, një herë në fillimisht e lëshon atë lëngun proteinin, mandej nisën ta absorbon vetë. E njëti rast është edhe te këpurdat. E që këtu mundeshim edhe pa këpurda, vetëm nuk desha ta stërngarkoj. Me këpurda ose me diçka. Fantastike, po duket shumë për momentin. Qarë, mbet. Në rast, s'ka gjë. Që këtë pjesën e hudrave, që këtë do të ndajnë disa pjesi, ta absorbojnë. Do me thonë, kjo recetë kërkon hudra pak ma bolshumë, Por ato pak me tensionin pak të ullët, ha? Eurozaci, kryp Himalaje, në gjithmonë. E lamon të... Qekështu? Nuk do t'i ve shumë, pasi e kam dërmente edhe pak Eurozaci në mërë mesat të përziera. Kamera besoj e fokuson kuzhinjerin nga afër për pare dhe shikuesit. Më pranë mënyrën e përgatitjes të kësaj tave, si që quajte. Dhe duket me ngjyra, të më thonë shumë e thjeshtë. Një kolorit, po. Po, domate, si që përmendëm, speca, qep të reja të njoma, kudra, tani mëlmesat edhe mishi edhe vjami që më la përshtyve dhe më thonë. Po, në fund do t'i vije vjami që lishohet e poshtë aty ngjyrën edhe do t'i jep një shije shtesë. Imagino para iftarit kur e shikon domethënë. Si duket, pak e pa rezistueshme kjo pjesa tash gjatë gatimeve, por mësojmë shumë. Edhe besoj, e kam përmendur disa herë, që mundohemi si staf maksimalisht nëpërmjet kuzhinierit, cilëm recetat shumë të pranueshme dhe të arritshme, të kapshme, gati nga gjithë masa, nga gjithë shikuesit, nga çdo familje shqiptare, sepse edhe mundësitë e bëjnë të vetën. Por si që patë, më thëmë përbërësit janë shumë të thjeshtë. Tani majdanozi. Po, në fund. Edhe kjo i jep një shije shtesë, qarë kemi tani gjithë këtë komplet? Komplet, do të mbështjellim me një foli. Dakor, të filimoj gjithë. Me, do të kursim edhe në kohë, po edhe nuk do të nëngjitet. Edhe folia më përgjithi edhe shije. Me vetë, me se lëngu i mishit të pasi. Taj mund edhe një gotë ujë t'i dhejmë për qëfar do eventualiteti, ti mos e qelim shpesh, ku kemi një gotë që tash do t'a marrë. Që ku e kam një gotë. Mundet? Mund edhe me lëngë domate, është një sojthi që i bëjë unë zakonisht, po kësaj radhe ka vetë domate aty. Dako. Kësaj harova potencoj se e kam dërment edhe origano. Për herë tem ku ka domate, lirisht hudni nga pak origano. Po edhe këtyne... Te pjesa e mishit... Rozmarin. Do t'i vejmë pak rozmarin. E preferuara, s'ka mish që më shkon pa rozmarin. Është e mirë. Fantastike. Edhe kishtë shumë. Në fund do t'i nxjerim, do t'i lëmë që kështu veç. Edhe qarë, vëjmë, shkojmë. Folinë që e nashë. Uja morëm dore në dhe ne me recetat, kemi filluar kështu të përshtatëni. Përreq asaj që shpi normalisht i bëjmë gjitha. Mësojmë, do di. Kjo nuk është e pari që. Nëse ekziston dëshira, unë gjithmonë të embasje, po e unë mund qdo kushta bëjmë. Nuk ka ndo një filozofi. Edhe intenca ime është ati është zoj sa ma depër, të duket sa ma e lehë zonjave. Kur duket një shme e rongë dhe vetë, unë nise, edhe unë jam një njeri, edhish, edhe ja bëjmë e. A kur është diçka e lehë, po mundën të bëjmë, edhish, për e nisi nga vetë vetë.
Nuk ka një filozofi Shqip. Për sa minuta dhe lëmë të gjithë të... Për 50 minuta duhet kjo normal. Duhet. Piqet. Në qëfar temperaturë e jo shumë të? 180 gradë. Dakor. Fillim ishtë do të vejë poshtë, më ndëjmë pas një 10-15 minutave, do të transferojmë në altë. Që kështu? Ne, ndërkohë, do qëkojmë me një shkëputje, ndërkohë, që are pata qëllimit, do të pregatitim, si zakonisht, një supë prej vitaminkës, do të marim e tenxherën, ndërkohë, deri sa zgjatë. Procedura e gjithë kësaj, ne po bëjmë një shkëputje të shkurtër si gjithmonë me pak publicitet, dhe rikthehemi për fundimin e pjatës si duket.